Parashikimi astrologjik i yje dhe horoskopi ditor i datës 29 janar 2024. Dashi. Kur lindin fërkime në vendin profesional të punës, reagimi juaj menjëherëshëm mund të jetë fajësimi i dikujt tjetër. Shikoni veten së pari para se të dritoni gishtin dikujt tjetër. parashikimi për 29 janarin e shenjës të demit. Qështjet e parave janë kryer në botën e agendës suaj, mërë një ko për t'i trejtuar këto të qështje me kujdes. Do t'i një zakonisht efikas me numrat, tabelat dhe pasqyrat bankare. Shumë rëndësishme është mardënja me harmoni me kolegët tuaj. Binyakët, si do t'jetë 29 janari për ju? Ju keni një sekret të rëndësishëm në lidhje me punën që hezitoni ta zbuloni. Ky informacion është jetik për shëndetin dhe për suksesin kolektiv në vendin tuaj të punës, por keni frikë nga reagimi që mund të krijojë ky informacion. 29 janari do të jetë shumë i rëndësishëm për ditën tuaj në përgjithësi. Gaforja Mos harroni se mënyra të tradicionale për të trajtuar një problem janë shpesh mënyra më e mirë për të gjetur zgjidhjen që kërkoni. Këto metoda janë bërë një tradit me një arsye sepse funksionojnë. Përshafoni një metodologji më të vjetër për suksesin tuaj që dëshironi. Në 29 janar ju keni për par, të parë shumë perspektiv profesionale dhe ndoshta një portofol të majmë. Luani, do të kaloni një detaj të rëndësishëm nëse nuk jeni të kujdeshëm, merë një kohën tuaj, ju mund që të nga ndelconi, lëvizdi me kujdes edhe kontroloni dy herë të gjitha shenjat për para se të vazhdojnë. Vigilenca duhet jetë një shenj e cila duhet ju karakterizoj në karakterin tuaj. uaj. Virgjeresha, ju keni një tok të fort për të ndjerë të lirë në atë hap të cilin doni të hidhni me gëzu e shmëri. Njerëzit e tjerë do të jenë aty për t'ju mbështetur nëse rëshqisni. Me në shumë mundësi, megjithatë, ju mund t'jeni në gjëndje që ti përbaloni gjithë shka vetë, kështu që mos u shqetsone. Peshorja, bëj gjërat me dorë në vëndë që të bështetjeni në pajisjet elektronike të bukura për t'u bërë këtë gjëra për ju, por e rëndësishmja dhe kuptimi që gjëje është kure bën një vetë. Do të përfundoni duke shpenzuar më shumë kohë duke u përpjekur të kuptoni se si ta vini kompjuterin tuaj në punë. 29 janari, siç duket, do të jetë e prirur për të qenë përpunime të bukura. Akrepi Ekziston një energji e mrekullueshme të gëzuesë në ajer që do të ndihmoj në balansimin e natyres suaj financiare, e cila është fantastike. Këndikim do tjeti for dhe stabilizues dhe do tjë ndihmoj mjaftu e shumë të manifestoni dhe të tuaja dhe të bëni ato të punoj në një plan fizik. Me pak fjalë, do të arini shumë. Shqyqetari, nga dalëson një ritmin tuaj, por mos aroni se jo gjithmon duhet të veproni me shpitësi të plotë për të shënë më efektiv në vëndin tuaj të punës. Merë një gjërat me kujdes sot, veç në rishë në vëndin tuaj profesional. Hidhë një hapa të stigur në vendimet tuaj dhe do të keni një karier të shkëllqyër në botën tuaj profesionale. Vjojmë me e bricjapin. Po kërkoni një punë të re, kjo është dita juaj për taj gjetur atë ndjekja instiktive dhe e çdo gjëje që ju buron nga shpirti juaj do të jetë mundësia e përsosur për të patur atë që do ju paguaj rrogën që dëshironi. Natyra juaj e besueshme dhe e ndershme është ajo që dëshirojnë punëdhënësit tuaj. Ujori Qendroni më konservator me parat tuaja, ndonjëherë shpenzimet tuaja jo serioze mund të ndalin pak nga kontrolli. Thonë kjo, kjo është një ditë e mirë për të investuar para tuaja drejt diçka e ku tim plot dhe diçka e që du t'ju supportoj dhe ndihmoj në hapat e mëtejshëm profesional. E rëndzishme është t'jeni në kontrolin mendor për të parë se qëfar duhet të bëni. Peshit Mos nguroni të dashur pesh të besoni njerëzve të tjerë, në no njëherë mund të merë një përsi për të shtes në vëndin të uaj profesional të punës, sepse nuk e një besim se të tjerët mund të bëjnë të gjëra vetë. Kini besim dhe dijeni se të tjerët të do t'ju mbështesin, e er rëndësishme është ju të keni besim në vetën tuaj.